Mehmet Jashari është një farkatar apo siç njihet në gjuhën e popullit Kovaç, i cili merret me këtë punë që nga mosha 12 vjeçare. Profesion ky që sipas tij ka dikun rreth 150 vite që familja e tij e punon. Traditë kjo e trashëguar në katër breza. Unë me këtë veprimtari mirë qysh për femëris, do të thonë qysh për klasës parë, këtu kemi punu me pleshtët tonë dhe kemi marrë zanatin për tyre kemi marrë. Kjo është, që me thonë, përkatari është si veprimtari e moshme, do me thonë, barët me njështë të cilë vinë të i kërkojnë shërbimet mjë akyrë një. Përshamë në simprejve në sopatave, teslicave, omeve për lavrimin e tokës e senë. Me këtë aktivitet mimi gati thuja se katër gjenerata. Kjo dhe më thonë, ne kemi për këtu të shikua për 150 vjetë është kjo kjo kar këtu. Kam punu së gjyshi, gjyshi, bab gjyshi, baba, tash ne, tash djemë të vlasnive, është më ra. Farkatari Mehmeti kujton me dashuri kohën kur kishte filluar për herë të parë të merret me këtë profesion. Kujton agjallarët, gjyshrit e tij, të cilët bënin këtë punë. Po ashtu ai përmendi se në këtë lagje të Ferizajt e mban mend me shumë kafshë rreth e përçar, shumë kuaj e shumë klientë të asaj kohe. Po pikas kafe dhe mish komponue, kemi pas këtë për para, kemi pas me rime, kemi pas me dorë. Çe ku është arshiçi? Me ta unë me një dorë kam majt pletorën, kam mësuar me një dorë kam frishtot. Për me ide sa kon bakti marrë me shumë shko. Atëherë ka pas shumë punë, ka pas... Atëherë për pora ka pas qire, dhe me thonë me kali, reni këtu një tret, qire, katër dhejtë, dhe me thonë një sheshin drut, edhe ashtë në cëfacin cëpatën, ose një shka tjetë dhe punë. Edhe ta, dhe me thonë, kështë një punë tyre, dhe na i kështë një shërbim të tyre. Këtu e kom marrë me përvesu mirë, ku e kom marrë në moshë në 22-23. Një lokal e zeje e tillë e cila ka gati 150 vite që gjendet në këtë pjesë të qytetit, Mehmeti mendon se duhet të mbetet në muzej. Kjo është e regjistruar në kuvendin komunal. Do më thotë ashtë ka pa për vjetë duke u zhduku, se kemi pas edhe tjerë zanati, për shkak që kanë ekzistuar të ne, ata janë zhduku, tash kemi vetëm ne këto, disa që rregullojnë këpuca, do më thonë, që rregullojnë edhe tjerë, mendoj që s'ka më. Unë mendoj se kjo vesh duhet më konë muzej, sepse ashtu edhe duhet më qenë se është një zeje që ashtu të shëgua që 150 vite. Zeja e farkatarit në Kosovë është një zeje cila është gati në zhdukje, në qytetin e Ferizajt ka ende disa qytetarë të cilët merren me këtë profesion.